biznesi fason ka dalë fitimtar në përballjen me qeverinë për kërkesa që ata parashtrojnë lidhur me taksimin e dyfishtë dhe skanimin e mallit në pikat doganore. Për vetë natyrën e këtij biznesi, I cili operon me material porosici, materiali hyn në vend në formë të papërpunuar dhe më pas del nga vendi I përpunuar. Ky biznes nuk prodhon, por vetëm sa shton verën e mallit dhe taksimi I dyfishtë që bëhet atyre si në hyrje për mallin e papërpunuar, ashtu dhe në dalje për artikujt e gatshëm, konsiderohet shumë I rëndë. E njëjta gjë vlen për skanimin e ngarkesave që kalojnë në pikat doganore, shërbim ky që është dhënë me koncesion dhe tarifa shtehet e lartë. Madrat skanohen dy herë në hyrje dalje, duke rënduar dhe më tepër barrën për biznesin fason. Për këtë arsye ky biznes kishte zhvilluar një serë takimesh në disa qytete të vendit, duke dalë dhe me kërkesat e qarta për qeverinë. Takimi I fundit u zhvillua pak ditë më parë në Kruj, ku qeverisi u lan 10 ditë afat për zgjidhjen e problemeve të tyre. Ka një ligj Shqipëria, se Shqipëria tani është shtet ligjor për të mos u bëre. Ka një ligj që quhet ligji për doganën. Është aprovuar dhe është futur në fuqi në janar 2015. E, në nenin 53, pika 1, thuhet hapur. Unë do t'ju acitoj që ta, se e kam këtu, që t'jeni t'ja vjetë. Nenin 53, pagesat dhe kostot, pika 1. Autoritetet doganore, nuk vendosin pagesa për kryerjet e kontrolleve doganore, ose për çdo zbatim tjetër të legjislacionit doganor, gjatë orarit zyrtar të punës në zyrat doganore shqiptare. E, pra, e thënë Shqip, që dogana shqiptare Kosovë e saj mbulohet nga shteti, si në çdo doganë europiane dhe më tjerë. Pas këtij ultimatumi, qeveria është tërhequr, duke gjetur zgjidhje të paktën për problemin e skanimit në dogana. Këshilli I ministrëve pritet të nxjerrë një vendim të veçantë për përjashtimin nga tarifet e skanimit të disa lloje mallësh dhe aktivitetesh. Rajoni Durrësit, për shkak të afërsisë me portin, ka një përqendrim të madh të industrisë fason, kryesisht në tekstilet dhe në përpunimin e letrës. Zgjidhja e kësaj kërkese të parë të tyre pritet që t'i japë sadopak frymarrë këtij biznesi, aktiviteti I cilit gjatë 3 viteve të fundit ka rënë në masën mbi 30%.